ju e dini që të premte kemi miratuar një draft leqë i cili ka të bëjmë ratifikimin e marrëveshjes ndërkombëtare, dhe kemi pasur për bazë letrën e Presidentit të Republikës dërguar zonjës Mogherini, në mungesë të një përgjigje, tani ka nevojë që ky ligj të modifikohet dhe të quhet ligji për vazhdimin e mandatit të misionit të Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit në Kosovë. Arsyeja kryesore është që tani jemi në ditët e fundit të përfundimit të mandatit aktual të Euleksit dhe me qëllim të tregimit të përkushtimit tonë për misionin e Euleksit në Kosovë dhe ngritjen e kapaciteteve tonë për anë të ligj, si dhe për të shprehur gatishmërinë për të vazhduar mandatin e tyre në Kosovë për 2 vite. Propozoj që ta miratojmë këtë projekt ligj dhe ta dërgojmë në kuvendin e Kosovës. Faleminderit.